E keni vrejt kur t'hidhrohet njeri, syni vetëm hunën e vet e shef. Ka thënë pejgamberi a.s., shejtani hin n'trupin e tina. Lëviz në gjakin e tij dhe ky nuk sheh tjetër përveç hunës vet. Edhe i duket se vetja dhe askush tjetër. Thotë pejgamberi a.s. kur bini viktimë Kur t'jeni në këtë gjendje, ulnu për toke. Ose thot merrni abdes. Pse ulnu për toke? Sepse fëmija kur t'hidhrohet fort, edhe t'idhnohet fort, në prehrin e kujt qetësohet. Në prehën të nanës. Njeriu kur del prej vetvetes, në prehën të kujt qetësohet. Në prehën të nanës tokë prej cilës është kriju. Sepse prej asaj toke ka dalë aty kthehet. Dhe tha pejgamberi a.s., le të merr avdes njeriu. Kur t'hidhrohet, le të merr avdes dhe e shef se Zoti i Madhërishëm përveç që ka m'ja qetësu temperaturën mrena, m'ja ul temperaturën e trupit, ai ka m'ja aktivizu edhe, edhe sinjalin e besimit avdesi, edhe ka me ndiku në trun e tij që ai me gjyku me racionalizëm, me gjyku drejt, edhe me gjyku me gjaftësi.